Kontrata koncesionare për ndërtim landfilli të inceneratorit dhe rehabilitimit të vend depozitimeve ekzistuese Tiranë dhe prodhimit energjisë elektrike monitorohet nga njësia e zbatimit projektit, e cila është struktura administrative e ngarkuar për ndjekjen, zbatimin e kushteve dhe përgjegjësive kontraktuale, ushtrimin e mbikëqyrjes së vazhdueshme. Është kjo pikërisht struktura që duhet të monitoronte jo vetëm ndërtimin e inceneratorit që nuk ekziston, por dhe hallin e madh që kanë prokurorët e dosjes se ku kanë shkuar 120 milion eurot, para të cilat sipas vetë prokurorëve të SPAK-ut, të zbardhur në vendimin e gjykatës, kanë dalë me çanta kesh jashtë territorit të Shqipërisë. Në fund të këtij dokumenti, Belinda Balluku nënvizon se mos ushtrimi i detyrave të njësisë së zbatimit të projektit, mungesa e pjesëmarrjes në takimet periodike dhe mos raportimi pran autoritetit kontraktor shkakton vonesa dhe problematika në realizimin e projektit me rrezik cënimin e interesit të palës shtet. Pra, zëvëndës kryeministrja, në cilësin e autoritetit kontraktor, e shkruan e zez në bitë bardhë se Erion Veliaj ka cënuar interesin e palës shtet. Pra, zëvëndës kryeministrja, në cilësin e autoritetit kontraktor, e shkruan e zez në bitë bardhë se Erion Veliaj ka cënuar interesin e palës shtet. Do mjaftonte vetëm kjo fjali, që sot Erion Veliaj të ishte personi kryesor i hetuar për këtë mega aferë korruptive.